Ish kryeministri Sali Berisha parlamenton nisjen e protestave. Nga konferenca e përjashtme me gazetarët, lideri demokrat tha se qëllimi i tyre është largimi i krohut qeverisë Edi Rama. Në fakt ajo që s'është bërë është pikërisht protesta e qëndrueshme. Atë mund të më kritikojnë shqiptarët pse se ke bërë, dhe ajo do bëhet. Protesta e qëndrueshme. Këta 500.000 idealistë që duruan të gjitha format e presioneve, këta janë luftarë të vërtetë të rikthimit të votës lirë. Partia Demokratike do analizoj absolutisht me hollësi dhe me përgjegjësi të plot të gjitha mangësitë dhe problematikat e saj, por Partia Demokratike do qëndroj krahas saj në misionin e vetë për rikthimin e votës lirë shqiptarëve me bindjen më të thellë se me Edi Ramën votim të lirë nuk kanë Shqipëri. Edhe këtë të premte, Berisha vijoi denoncimet për farsën elektorale të 14 majit. Këtë radhë shigjetoi kryebashkiakun e rrezjedhur të Kamzës, Rakip Sulin, për cilin tha se vrasësi Dan Hutra mblodhi vota për llogaritë e tij, ndërsa parlamentorët nxjerrin në fakteve të reja në ditët në vijim. Vrasësi famkeq i grave Dan Hutra, që kreu masakrën e 1 marsit të këtij viti, ishte punësuar në ujësjellsin e Kamzës qendëtor të vitit 2022 në këmbim të mbledhjes votave për Rakip Sulin. Vrasi grave, natën vidhte banesan Paskuqan dhe Kamz, ndërsa ditën vidhte vota për Rakip Sulin si dhe kërstonte me jetë demokratët, ka dëshmi dhe fakte se Dan Hutra drejtonte një nga bandat kryesore të Kamz për mbledhjen e votave në këshillin bashkiak të Kamzës. Ka patur dhe një propozim për t'i vendosur një rrugë emrin e kriminalit Dan Hutra, që i kishte siguruar Rakip Sulit një list me qindra votus. Zarfi me para, Berisha cilësoj ikonën e vjetëve të vendoreve të 14 maj, ndërsa bashkëpunimi me Ilir Metën e konsideroj shpëtim për opozitarizmin në vënd.